Ministrja e Shëndetësisë Evis Sala tu shkua ne nga punimet e spitalit Beratit, aksion! Këtu do me thënë po bëhen gjitha gjonat, do bëhen do bëhen spital më si nëpër botë, a ke Po parasysh? kjo është shprehja. Atje ku ka dashuri për artin e mjekësisë, ka dashuri për njerëzimin. Kush e ka thënë këtë Hipokriti? Jo, ka thënë Hipokrati, Hipokriti ka thënë atë, fillim i ri. Opa, nejse, do me thënë me pak fjalë, analizat gjonat, gjitha pajisjet do bëhen këtu ke spitali Beratit e në Në që të them do me thënë, do jetë si jashtë shtetit, si nëpër Turqira, Italira, Gjermanira, venet që synojnë, ta do me thënë që gjas me mjekësia moderne. Biles ka mundësi që në analizat e aty në spitalit Tironës QSUT-s që do marojnë nga funi mujt, që do ta zgjidhim në prej ai vit me kismet zotit, mund ka mundësi të vinë t'i bëjnë analizat në Berat. Po që, pas ashtu do me thënë, do të pa të bë, se kështu bëhen këto punë, ke parasysh se e, është do me thënë, e gjë që e, të ta, të ta rregullojmë, do t'i zgjidhim, më mirë ka për të bë. Në rregull, stop, mjafton! Ha, ishte në rregull. Po po.